ka shkuar jeta këto ko? Mirë, shumë mirë. Tani mund ta them këtu lirisht ta marrësh gjithë bota. Un jam single. Je single! Po! Shumë mirë që je single e dashur, se më kanë pyetur sa shoka, kupto. Kanë pyetur. Po. Sa shokët e mi kanë pyetur, kanë thënë sa e mirë ajo Krusita. Dhe diku është e veçanta jote, ngjyra e zërit tënd.